Deputeti i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka shkëmbyer replika me ministrin e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali në kuvend. Ministri Spiropali ju drejtua deputetit e Partisë Demokratike si hije i humbur dhe gara që kanë me njëri tjetrin në PD është për të qeshur. Dua ta përsëris që nuk ka replikë në interpelancë se kjo dihet, por nuk ka rëndësi, Gazi u ndjej i detyruar të ngrihej edhe të fliste, sepse ju dëgjua sikur unë e përmenda 10 herë. Në fakt ai dëgjoi e honën e zërit tim, sepse atë nuk e përmendin më as në Partinë Demokratike. Çpun kam unë, çpun kam unë me hijen e tij të mbetur pas në dyert e Partisë Demokratike. Ndërsa Bardhi u përgjigj duke thënë se Spiropali ka përfituar 5 milion lekë fonde publike ku ka drejtuar doganën e Shqipërisë. Shpallë investitor strategjik Klodian Zoton, Mirel Mërtirin edhe Stella Gugallen. I shpallët shenjtorë që do shpëtonin Shqipërinë nga plerat. Në fakt, sot ata janë kërkim dhe janë kriminel ordiner që kërkohen nga drejtësia për korrupsion. Sa për garë, zonja Spiropali, ky kuvënd kishte madam 5 milion euro, sot ka dhe një tjetër madam, kësa here 5.5 milion euro, që këshu në garë nuk jam u ma gronshejajnë, jeti me Olta Gjatshkën. Falinderit.